Në vitin 93, lëvizja fillon brenda Kosovës ndryshimin e saj të madh. Ushtria shërimtare e Kosovës krijohet pikrisht nga kjo lëvizje brenda Kosovës. Të zëm, në mbledhje që bëheshin atë kohë, në takimin që bëheshin atë kohë me drejtuesit e lëvizjes, këshillat popullore të komunave të ndryshme, për shembull të Drenicës apo Dugajinit apo këto të tjera të Nërodimes e këto, kërkonin që të fillonte lufta armatosur. Pra është noshta e vetmja ushtri që nis nga poshtë. Pra me kërkesën nga poshtë. Në organizatë janë mjaft letra të Këshillit Popullore që kërkojnë fillimin e aksionit. Në një takim që ka patur Ramadan Avdiu me grupin e Drenicës, atë mjashari thonte që ne jemi të gatshëm të bëjmë edhe një aksion javë. Por dikush duhet t'i marrë përsipër aksionet. Pra sepse nuk mund të bëjmë luftë kaçakshe. Ademi ka të një letër e vetë thotë lufta kaçakëve fillon me rrëzu mretnin e përfundon të yvjell depot e drithit. A është një mendim filozofik, mjaft i fuqishëm. Me gjithat pikrisht në atë... Por, si thush, propaganda, emri, ka, drejtimi ka qenë jashtë. Atje, është bërë, si thush, logistika, janë heldur idejet, janë bërë takimet me jashtë. Por brenda për brenda në Kosovë, organizata e vëdhëm që ka vepru, po ka fillu pregatitjen e shtrimit të saj në strukturat armatosura, që formuan me vonë ushtrinë shtrimtare të Kosovës. Po thuj se pas një dyshim, të gjithë ato që u bënë drejtuesit kryesor të ushtrinë shtrimtare të Kosovës, vinin nga Lëvizja Popullore e Kosovës. Edhe Ramush Haradinaj, edhe Luan Haradinaj, edhe Shkelzen Haradinaj, edhe Ameti Sufi, edhe Shukri Buja, edhe grupi i Drenicës, edhe Femila Droci, edhe Gjeva, edhe Vlezit Sulejmanit, të gjithë ishin antarët Lëvizjes Popullore, Ilas Kodra, Muj Krasnici, Recep Selimi, Sokol Bashota, të gjithë ishin pjesëtarë të Lëvizjes. Por, kishte arë koha që të hiqe i dorë nga aktiviteti publik i tyre. Lëvizja në Kosovë mori një tetërsim, pra u shndru në filizat ose në bërthamat e para të ushtrisë shtrimtare të Kosovës. Nësa, si strukturë organizative, politike, ajo meti jashtë vendit. Pas vitit 98, edhe qendra e lëvizjes, si po të kuptim e kështu, si forcë drejtuese u zhvendos në Kosovë. Për kjo, aty disa kohë ishte Xhavit Aziri me pseudonimin Mjeku, edhe shok tjerë. Ka qenë Najt Hasani antar i lëvizjes, ka qenë Xheladin Gashi antar i lëvizjes, Azem Syle antar i lëvizjes, Ali Ahmeti po si po, Xhavit Haliti po si po. Doan, fakt është që 80% e monumenteve që janë sot Kosovë, për hojtë e Kosovës, i takojnë njëtëve që kanë qenë pjesë e Lëvizjes Popullore. Gazetën Demos mund të ndishtë një edhe në kanalin në YouTube.